Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe japim se online në matematik. E kem ditën e premë të 16 prill dhe dojmë nëzirë, jem të tema njësimi diferencial, pjesë e provimit maturës dhe funksioni x është funksioni unix është ln x, ln x i bje logaritmi natural nga x. Nëse përkthim në logaritëm, shkrujmë logaritëm me bazë e nga x, apo për më shprej në tjetër mënyrë në mënyrë alternative, kjo i bje me jo përgjigj pyetjes se në cilën fuqi duhet të fusim e në që të rezultoj në x. Edhe kjo më varet nga x, nëse shembull x është 10, nëse kem këtu ln nga 10, kjo e bi logaritëm me bazë e nga 10, me tjera fjallë në cilën fuqi e fusim e në që të rezultojnë e 10. Çka është e? E është një shifër, nëse fusim në kalkulator e në fuqin në, kjo në rezultojnë e 2.7 ne 8 2 8 ne 8 2 8, e kështu më radhë. Është një numër infinit, nuk përfundon kur këtë, do thotë kjo vazhdon, dhe për këtë arsye e shkurtojmë me e. Dhe pyetja është në cilën fuqi e fusim këtë vlerë që të rezultojnë 10. E pra, përgjigja këtu është që duhet të fusim në e në 2.30, që të rezultoj në 10, me tjera fjallë logaritëm, apo logaritmi natural nga 10, apo logaritmi me bazë e nga 10, është 2.30 2.5, nëse fusim 2.7 në, si shumë, nëse kemi 3 në 4 orë, kjo rezulton e 9, është pak më pak se 10. 2.7 është më i vogël se 3-shi. Do të thotë, na duhet pa tjetër me fut në një numër më të madhë në fuqisë se sa 2-shin, dhe kjo është 2.30258, e kështu më radhë. Pak a shumë, kjo është do e trajtoj in, apo Euler do e trajtoj në një playlist specifik, do trajtoj vetëm atim, por tani jem të diferenciali, dhe po dojmë nxjerr, do thot, diferencialin nga ln x. Nëse e kem këtu një logaritëm, e shumë mirë, fx logaritëm me bazë e nga x, derivati pari ti është kë. Këtu kam shumë reglën e diferencialit në rast të logaritmit. Nga i bje një pjestuar për x multiplikuar me logaritëm x-i, të thotë kjo vlera brendshme këtu del jashtë, multiplikuar me logaritëm me bazë e nga baza me hershme, kjo baza këtu b. Do shohim këtë dhe në tjera shembuj dhe sot e kuptojmë sa më mirë. Dhe këtë mund të rishkrujmë në këtë mënyrë, një pjestu për x me logaritëm me bazë e nga e. Apo jo, me tjera fjallë, logaritëm e bazë e nga e, qka i bje kjo? Logaritëm e bazë e nga e është përgjigjet pytjes, në cilën fëqit të e fusim këtë bazën këtu e, që të rezultoj në e, apo në e fëqin e.
Në anë përgjigje është, duhet të fusim e në fuqin ne që të rezultojnë e. E bro, këtë term këtu është ne. Me tjera fjallë, kemi këtu një pjesëtu për x multiplikuar me një, apo thjesht një pjesëtu për x. Dhe nëse këthejmë këtu në altë, ne shumë se kjo është barazi ln x, logaritmi natyral. Logaritmi natyral është thjesht logaritmi cili merë për bazë e. Dhe shkurtimisht në leksionet e ardhshme, çdo herë që gjejmë si funksion barazi ln x, funksion x baraz ln x, derivati është thjesht një pjesëtu për x. Një pjesëtu për x. Kaq. E për mirë, ky ke derivati parë. Derivati dytë. Shkojmë te derivati dytë. Këtë mund të rishkrujmë si x në fuqi minus 1. Derivati dytë është ky. E marrim, fuqinë na del përpara, kemi këtu minus 1 multiplikuar me x në fuqin minus 1 minus 1. Kjo rezulton në minus 1 multiplikuar me x në fuqin minus 2. Apo thjesht, minus 1 pjesëtu për x katror. Kjo është derivati dytë. Nga funksioni inicial ka qenë ln. Funksioni inicial ka qenë fx nga ln x. Derivati parë ka qenë 1 pjesëtu për x, apo x në fuqi minus 1. Dhe derivati dytë është, ja këtu, 1 pjesëtu për minus x. Minus 1 pjesëtu për x katror.